Shefi delegacionit të BE-s në Shkup David Gir ka përsëritur sot se nevojitën hapa konkret në përparimin e mëtem të reformave të gjyqësorit. Ai tha se këto reforma, me të cila do të sigurohet sundimi së drejtës, janë proces rjedhës që duhet të ecë përpara. Gir pas në shkrimet të marveqës për grant të BE-s për impiantin e trajtimit të ujrave të zeza në Shkup, tha se do të vazhdojnë të sigurojnë ndihmë financiare dhe teknike në këtë proces, duke shtuar se duhet të ketë një gjyqësor që do ta ketë besimin e opinionit dhe i cili do të jetë i pavarur, profesional dhe objektiv. Si që dini, Komisioni Evropian çdo vit ka raport për vendin, e cila ndjek përparimin, progresin për te kufirit në fushën e reformave që kanë të bëjnë me Bashkimin Evropian, dhe natyrisht, kjo shqirton thellësisht çështjen e reformave në gjyqësor dhe sundimin e së drejtës, sepse është element thelbësor në procesin qasës. Pikërisht për këtë, e ndjekim zhvillimin në çdo fazë nga vethapja e negociatave deri në antarësimin e vendit. Kritikat e ashpra sa i përket sistemit gjyqësor dhe sundimit të së drejtës janë adresuar edhe në raportin e fundit të Departamentit Amerikan të Shtetit, i cili u publikua dje. Në këtë raport mes tjerash thuhet se ekzistojnë funksionarë të implikuar në korrupsion dhe se roli dominues i qeverisë në ekonomi krijon mundësi korrupsioni. Në raport është theksuar edhe mungesa e pavarësisë gjyqësore dhe uljes së besimit në gjyqësor, për të cilën thuhet se rastet e mosveprimit adekuat të gjyqësorit, presionet jo adekuate politike dhe afariste ndaj gjykatësve, drejtësia e stër zgjatur si dhe financimi jo adekuat dhe ekipimi i gjyqësorit vazhduan të pengojnë efikasitetin e gjyqësorit dhe të ndikojnë në besimin e qytetarëve në sundimin e së drejtës.